Më 6 dhjetor në ora 18 në zonën këmbësore, Korça do të hapë zyrtarisht sezonin e festave me një atmosferë të veçantë, plot muzikë, ngjyra dhe gëzim. Pas ndezjes së dekorit festiv në këtë mbrëmje magjike, do të performojë orkestra frymore e Forcave të Armatosura, duke sjellë muzikë festive për të gjithë banorët dhe vizitorët. Dhjetori është muaji kur Korça merr një shkëlqim të veçantë. Ne e quajmë me krenari kryeqytetin e festave të fundvitit në Shqipëri, sepse në këtë periudhë qyteti gjallërohet nga dritat, muzika dhe vizitorët që vijnë për të përjetuar një atmosferë unike. Kjo magji reflektohet edhe tek numri i vizitorëve. Edhe këtë vit Korça është e rezervuar gjatë gjithë muajit, jo vetëm për Krishtlindjen dhe natën e ndërrimit të viteve, por çdo fundjavë, madje edhe në ditët e zakonshme. Festimet nisin me ndezjen e dritave më 6 dhjetor në orën 18 në zonën këmbësore me Orkestrën Frymore të Forcave të Armatosura dhe performancën e Gerta Mahmutajt tek Pazari i Vjetër, duke krijuar kështu dy skena festive në qytet. Panairi me shtëpizat prej druri dhe risia e këtij viti, shtëpiza e Babagjyshit pranë katedrales, do të ofrojnë gëzim për fëmijët, ndërsa pista e patinazhit mbetet një nga atraksionet më të pëlqyera. Çdo fundjavë serenatat korçare tek Pazari i Vjetër rikthejnë identitetin e qytetit dhe japin vizitorëve një atmosferë të ngrohtë dhe autentike. Edhe nata e ndërrimit të viteve do të jetë e veçantë në Korçë, duke e kthyer në kryeqytetin e festave. Kulmi i festimeve vjen në natën e ndërrimit të viteve me koncertin e Venera Lumanit dhe Lind Islamit, përveç spektaklit të fishekzjarreve, duke kthyer 31 dhjetorin në një mbrëmje të paharrueshme për banorët dhe miqtë që do të jenë në Korçë. Korça gjatë gjithë këtij muaji është një ftesë e hapur për gjithë ata që duan të përjetojnë traditën, muzikën dhe ngrohtësinë e festave. Për festat e dhjetorit janë të prenotuara të gjitha hotelet dhe bujtinat në Korçë dhe rrethina.